Skënderbeu i ndodhur në një situatë të vështirë si asnjëherë në vitet e fundit kërkon që të dalë nga vorbulla e mbijetesës në ndeshjen e fundit për vitin 2020. Pas humbjes turpëruese në Shkodër, korçarët do të presin në Korçë Bylisin, takimi i cili vlen shumë për shkak se o të luajnë përballë një kundërshtari direkt. I këtij mendimi është edhe mbrojtësi i Skënderbeut Haralamb Qaçi. Në konferencën për shtyp para ndeshjes ai e ka quajtur këtë takim si finale. Qaçi nga ana e tij pranon oscilacionet e shumta që ka pasur ekipi përgjatë 11 javëve të para, por ndaj Bylisit do të luaj vetëm për fitore. Sigurisht që asnjëri nuk e priste, duke parë edhe curinë e ekipit në ndeshjet e para që tregon një, më thënë, një fytyrë pozitiv, mund të them. Na ecën që keq ndeshjet që prisim të minim pikë dhe të fitonin brenda në fushën tonë. Nuk na erdhën gjërat ashtu siç e prisim, por besoj me këtë ndeshje që është një finale për ne, të futemi prapë në lojë. Ne të gjithë mundohemi të harojmë atë ndeshje, domethënë sa mbaroi kemi haruar, as analizë nuk kemi bërë për atë ndeshje. Tashi çfarë mund të them, ishte një ditë për të gjithë shumë e keqe. Pësuam gola shumë të shpejta që në momentin që ne nuk e prisnim, edhe na erdhi keq sepse e kishim analizuar, e kishim punuar mirë gjatë gjithë javës atë ndeshje. Sigurisht në momentin që ndodhesh në këtë pozicion edhe pason shumë gola, sigurisht edhe mbrojtja domethënë mund t'i vësh faj, po besoj që do e punojmë edhe do përmirësojmë këtë pjesë. Edhe më thash i parë që është një finale, duhet fituar se s'bën, për me qenë akoma, dhe me thëmë, të janë ajep edhe në fuqi për vazhdimësin. Po edhe në qofë se kjo nuk shkon ashtu, prap janë shumë ndeshje akoma, e theme besim që do ja dalë, po. Skënderbeu do të luajë ndeshjen e fundit për këtë vit, ditën e mërkurë, në orën 13:45, takimin e vlefshëm për javën e 12 të kampionatit. Kundërshtar do të jetë Bylisi që ndodhet në vendin e 8, me 5 pikë më shumë se Skënderbeu i vendit të 9.